Nuk besoj që ka një statistik apo një të vërtet fikse, po me sa ke arritur të kuptosh? Kush tradhon më tepër, veriorët apo jugorët? Që po them se jam veriorët vetë. Shiko. Tash, nuk është me statistik, po me sa ke konstatuar ti. Po, tek unë sikur veriorët vinë më shumë, sikur këto burrat veriorë tradhojnë pak më shumë.